الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد. Allah në falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë, falje, udhëzim kërkojmë. Përshëndetje, salavat, dua gjithherë ja dërgojmë të dashurit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes e tij, shokët e tij, si dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë pasur edhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Besimtarët e nderuar, sot me lejen e Allahut dhe ndihmën e Tij do të flasmi për një temë të re që titullohet sinqeriteti, që në gjuhën arabe ky term është i njohur el-ikhlas. El-ikhlas dënë të thot gjuhësisht apo në aspektin gjuhësor diçka që është e pastërt pa njolla. Sikur se shembull e kemi pa atë ujin e pastërt kur e futmi në gotë. Mirë, po momentin që turbullohet bëhet me njolla. Kjo pra gjuhësisht do të thot sinqeriteti diçka që është shumë e pastërt pa njolla. Parat edhe surja Kul huvallahu ahad e ka emrin Suratul Ikhlas, kaptina e pastërtisë apo sinqeritetit, që i tregon cilësit e pastërta të Allahu Dhul Gjelal, që Allahu është një i vetmi dhe vetëm për hir të tina duhet t'i bëjna veprat e sinqerta. Dhe kjo dënë të thot edhe në aspektin e fesë, në aspektin e shariatit, sinqeriteti dënë të thot që veprat mi ba vetëm për hir të Allahut Dhul Gjelal. E që e kundërta e sinqeritetit është idhujtaria, që Allahut mi shoqërua shok në adhurim, apo veprat mi ba për si e fatësi. Thot Muhammedi a.s. Akhwafu ma khafu alejkum e shirku l'asghar. Thëtë mas shumë ti që one kam frikë për juve, është në shirku i vogël. Çka dëmë të thëtë shirku i vogël? Idhujtaria e vogël. E kanë pyet, i kanë thonë e dërguri Allahot, çka ki shirku i vogël? Apo kjo idhujtaria e vogël? Se idhujtaria e madhe që të pifes, pra duke adhuru Allahun me dikan tjetër. Kjo nuk lejohet asësi dhe kursesi. Mirë po thot nga ju besimtar që e kine besu Allahun Dhul Gjelal, frigën më të madhe që e kam është edhe shirku i vogël, idhujtaria e vogël. Dhe i thënë, o i dërguri Allahut, po çfarë është idhujtaria e vogël apo shirku i vogël? Thot si e faqësia, veprat mi bo për si e faqe, veprat mi bo për më duk para njerëzve, veprat mi bo për famë, për autoritet, jo mi bo për hir të Allahu Dhul Gjelal. E sinqeriteti është ajo pastërtia pa njolla që veprën duhet me bo vetëm për hir të Allahu Dhul Gjelal. Çfarë rëndësie ka sinqeriteti? Apo pse na me fol për sinqeritetin, që dietarët shumë i kanë kushtuar rëndësi të madhe kësaj teme, sa që ka prej dietarëve që thonë me vite të shumta e kum lodh veten time derisa veprat i kum bën për hir të Allahut Dhul Gjelal. Jo me ditë, jo me javë, me vite jam lodh derisa kum arrit që shpirtin tim, në jetën tim, zemrën time
me bërë që veprat mi bo vetëm për Allahun, jo për lavdata, jo për famë, jo për si e fatësi, se kjo don të thëtë rreziku që njerit në një jetë i hinë si e fatësia, i hinë e keqja që ja prish veprën, Allahun na ruajt. Çfarë rëndësie ka kjo temë? Thot Ibn Qayyim el-Jauzi, një prej dietarëve të njohur të Islamit, që shumë ka folë në këtë tematik, ka bërë edhe shkrime dhe libra të shumta, thot pse na më mësu sinqeritetin? Çfarë rëndësie ka sinqeriteti? Thot pse rëndësia e parë dine thot se veprat e zemrës, veprat e mbrëmshme janë baza. Baza janë bazamenti, kurse thot veprat e gjimtirve janë ato që shkojnë pas edhe janë që e plotësojnë. Thot niyeti është në pozitën e shpirtit, kurse vepra është në pozitën e trupit. Niyeti është në pozitën e shpirtit, që njeriu s'ka mundësi me jetu pa shpirt. Po ashtu thot vepra është pozitën e trupit, që njeriu s'ka mundësi me jetu pa trup. Kështu pra edhe vepra duhet të jetë me një jetë të pastërt, pra edhe niyeti duhet të jetë me një jetë të pastërt, që vepra më bo vetëm për hir të Allahut Azza wa Jell dhe më koni kompletu besimtari. Për ata thot Muhamedi alayhis salam, Allahu nuk shikon fizionomin tuaj, as nuk shikon trupat tuaj, a jeni të bukur, të mëdhej, të zi, të bardhë, të kaltërt, apo çfarë pamje keni, thot Allahu i shikon zemrat tuaja edhe veprat tuaja. Pra baza është te zemra, baza është te niyeti. Allah Azza wa Jell këtu mas pari neve na shikon, i shikon niyetet tona, qëllimet tona para se mi shikue veprat tona apo pamjen ton. Dhe këto një kundër argumenti atinve që thonë, unë e kam zemrën e mirë po nuk veproj. Jo. Hadithi po thonë selam, Allahu i shikon qëllimet tuaja, zemrat tuaja edhe veprat tuaja, e që baza është e zemra, që duhesh mas pari niyetin me bo për hir të Allahut Dhul Xhelal edhe me veprue, se ti edhe pa vepër si ke mundësi të jesh i sinqert. Pra vepra është kaku që ta ndryshon niyetin, ose ta ban për hir të Allahut Dhul Xhelal, ose ta ban për dikant tjetër e pastaj prishet Allahu na ruajt. Po ashtu, rëndësin tjetër që e ka kjo temë sinqeriteti, Allahu Dhul Xhelal me sinqeritet, një vepër që është ndoshta e vogël, e mirë, Allahu e zmadhon, e ban sa një kodër. Kurse një vepër që ndoshta është shumë e madhe, mirë po niyetin nuk e ka të mirë, Allahu Dhul Xhelal e ban hi dhe pluhur. Allah thot në Kur'an: "Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haban manthura." Na thot në ditë kiametit do t'ja ekspozojmë veprat, do t'ja paraqesmi veprat që i keni bën, dhe disave thot do t'ja bëjmë hi e pluhur. Pse? Nuk i kanë pas për hir të Allahu Dhul Xhelal. Dhe Allahu e din se çfarë kemi në niyetet tona, në qëllimet tona, dhe kështu Allahu në ditë kiametit këtyre njerëzve, edhe pse kanë bo vepra të mëdha, të dukshme, Allahu ka m'ia bo hi e pluhur, se nuk i kanë pas për hir të Allahu Dhul Xhelal, e që thonë dietarët, ka mundësi që një vepër shumë e vogël e zmadhon niyeti. Niyeti e ban të madhe, kurse ka një vepër që është shumë e madhe, mirë po e zvoglon niyeti, e ban të vogël, se s'ka qenë për hir të Allahu Dhul Xhelal, Allahu na përmirësoj. Po ashtu, rëndësinë që e ka kjo temë është mburoj,
është mburoj për besimtarin që e ruan nga lajthitja, nga nxitja e shejtanit që me devijue. Shejtani është deklaru edhe kemi përmend shpesh dhe është betu para Zotit që one nuk ka munal njerëzit mi devijue nga rruga e drejtë. Kjo puna e shejtanit, kjo puna e iblisit që njerëzit mi devijue nga rruga e drejtë. Çka thot? Illa ibadeke minhumul mukhlasin. Thot pos ata robtu të cilët janë të sinqert. Ata s'muj me depërtu. Ata s'muj me shku. Ata nuk muj mi devijue. Pra mos u çudit nëse e sheh që dikush ka deviju, ka qenë në rrugë të drejtë, ka qenë në rrugë të mirë, pa marrë parasysh a ka qenë dietar apo njeri devotshëm, dhe e sheh që ka devijue, e ka lajthit rrugën e drejtë, problemi ka qenë te sinqeriteti. Se sikur të ishte i sinqert, nuk ka mundësi që shejtani me deviju, se shejtani ka tregue, s'kam puna ti, nuk muj me depërtue të njerëzit që janë të sinqert, të njerëzit të cilët veprat i bajnë vetëm për hir të Allahut, ati s'muj me depërtu. Pra nëse devijon një besimtar, Allahu na ruaj nga devijimi, që shejtani e ka mashtrue, e ka lajthit, problemi ka qenë se ky besimtar, ky njeri që është tirë para njerëzve që është i mirë, është i devotshëm, nuk ka qenë i sinqert në shëtësi me Allahun Dhul Gjelal. Allahu na përmisoft të gjithve, Allahu na ruajt nga devijimi i shejtanit. Po ashtu, rëndësin tjetër që e ka sinqeriteti, Omer ibn al-Khattabi, Allah qofti kënaqur me ta, një ditë i shkruan letër Ebu Musa el-Esh'ariut. Çka i thot? Thot të këshilloj që të jesh i sinqert. Dhe Omeri ka qenë prej si besimtarve, këtë ka pas prej punësve të tij, dhe kështu prisat ton i kanë këshillue punësit e tyre. Thot one të këshilloj që të jesh i sinqert me Allahun Dhul Gjelal. Pse? Për shkak thot se nëse je i sinqert me Allahun, të mjafton aja në mes teje dhe në mes njerëzve. Pra sa dush edhe njerëzit nëse flasin diçka kundër teje, mirë, po kur ti të jesh i sinqert me Allahun Dhul Gjelal, njerëzit kanë me kuptue, njerëzit e drejt kanë me kuptue. Por ata mos u lodhe dhe shumë që njerëzit më ka thënë se unë jam i sinqert. Nëse je i sinqert për hir të Allahut Dhul Gjelal, që Allahu këta e din, kjo të mjafton në mes teje dhe në mes njerëzve, kanë me kuptue, përderisa je i sinqert dhe i drejt me Allahun Dhul Gjelal, dhe nuk ki nevojë me lodh veten, edhe nëse dikush të akuzon me pa të drejt, jo se njerëzit e mirë e kuptojnë. Allah Azza wa Jalla mundson që njerëzve të drejt, njerëzve të sinqert ta kuptojnë se ti je i drejt dhe je i mirë, por derisa je i sinqert me Allahun Dhul Gjelal. Ama nëse nuk je i drejt, nëse nuk je i mirë me Allahun Dhul Gjelal dhe shtirësh para njerëzve që je i mirë, Allahu ka me të zbulue, Allahu ka me të zbulue dhe ka me të poshtrue para njerëzve. Allahu na ruajt, Allahu na përmirësoft. Rëndësin tjetër që e ka sinqeriteti, thot një dietar që edhe këtu po e përfundoj, Ibnu Gjemre, thot sikurse njerëzit ta din vlerën dhe rëndësinë e sinqeritetit, kisha pas dëshirë që të ketë dietar të veçantë, hoxhallar të veçantë, që të ulen para njerëzve dhe asgjë mos të bëjnë tjetër, vetëm të mësojnë njerëzve sinqeritetin. Vetëm të mësojnë njerëzve se si veprat një jetë, qëllimet mi bo vetëm për hir të Allahut Dhul Gjelal, për shkak thot se shumë sene
kanë humb, kanë dështue për shkak se njerëzit nuk kanë qenë të sinqert. Allah na ruaj. Pra shikone, çfarë anësie ka sinqeriteti. Kisha pas dëshirë të këtë dietar, hoxhallar që të ulen para njerëzve dhe vetëm me këtë çështje të mirën që njerëzve t'u mëson jetën. Qëllimet e tyre që veprat mi bo vetëm për hir Zotit, për shkak se shumë dështime që neve na kanë ndodhur në jetën tonë, është për shkak se njerëzit nuk kanë qenë të sinqert, nuk i kanë bo veprat për hir të Allahu Dhul Xhelal, që Allah këtë e ka bo sprovë, ka thonë na, juve ju kemi kryue, ju kemi prun këtë dunja, me ju shiku, kemi bo jetë dhe vdekje, se kush për juve po ban vepër më të mirë. Dietarët kur kanë thonë se kush për juve po ban vepër më të mirë, kanë thonë qëllimi i kësaj është kush e ban më të sinqert dhe sipas rrugës pejgamberit alayhi salam, dhe një prej kushteve që mu pranu vepra është me qenë e sinqert. Dhe dyta, me qenë si pas traditës rrugës, ashtu siç na ka mësua Allahu dhe siç na i ka porosit, na ka mësue Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Allah na përmirësoft të gjithëve, Allah na fal të gjithëve, Allah na bëv gjithherë të sinqert në veprat tona të mira, të mëdhoja dhe të vogla, dhe t'i baje gjithherë veprat tona që janë si pas traditës rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.